Shembull tjetër kemi Jabir ibn Abdillah, i cili është edhe një prej sahabëve që mas shumë ti ka transmituar hadithe për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Qëfar ka bo Jabir ibn Abdillah? Kanë dëgju për një hadith, që atë hadith e din vetëm një musliman i cili janë në Sham, prej dietarëve, prej sahabëve. Edhe e bleni deve, s'ka pas edhe deve, e bleni deve edhe e merë udhëtimin prej Medine me shkuën në Sham. Shkanë pra disa muaj dhe e arrinë këtë sahabi, e pytë për hadithin, e takon, i cili hadith është se si Allah Zogjel ka më rinjallë njerëzit ditën e kiametit. E merë hadithin edhe kthehet prapë në vendin e ti, pra shikoni se qëfar udhëtimi ka bërë ki sahabi vetëm me shkue, me mësue, me ndëgjue, me lexue një hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që na sot e gëzojna këtë edhe kënaqemi, ne i ka lexue vërtet që shka thonë Allahu, Allahu qofti kënaqër me ta. Allahu qofti kënaqër me ta dhe inshallah jena në shoqërinë e tinve në ditën e kiametit, sa ata janë të cilët neve kështu ne ka pru dinin, ne kanë mësuar fenë Allahu të zogjel dhe kështu letë e transmetojna dhe e mësojna zbashku.